Të ndërhyj Malbora në këtë cikël të bisedës, atëherë mund ta përfshish. Nëse nuk je dot në gjendje pa e përfshirë Malborën, atëherë Po e s'kam lëmë. Është shqetësuese kaq edhe unë kam reaguar ndaj këtij fenomeni këtu. Okej, do kthehemi tek Prishet qefi pak si zor me e duk një kohë të gjatë. Sepse jam shumë e kujdesshme në komunikim. Ka shumë gjëra që ndoshta nuk më pëlqejnë. Këtu e vërtetoj. Do gjej një lloj mënyre veçantë me ja thënë edhe duhet gjithmonë që të ketë pozitivitet, mirësjellje, se unë vërtet po ja kaloj shumë mirë këtu dhe jam shumë e lumtur që jam në këtë format. Po pak kur më prishet qefi du i lloj kohe. Mendoj që Jonida duhet ta kishte kërkuar në fakt nga ana e Sonit, arsyen pse Soni u holl. Po pra, jo Soni, Jonida. Shumë e qartë, se Come here, Angel, shumë e fol, qartë, fol. jo, s'kishte. Nuk unë mendoj që nuk është thjesht çështje e momentit. Mendoj që, domethënë gjërat që Soni ka thënë të tipit nuk jam si ty që bën sherre apo larg qoftë jem si ty, e tregon qartë që ka diçka shumë më shumë se sa thjesht ai moment. Patjetër që mund të ishte e kujdesshme. Qa lloj mostra jam, a, na në motër dhe me vete në bitëm, them qa lloj prototipi jam, alla, nga karin kam dalër, nuk e di se s'di kujt me i thënë mi që i kam ngjajt, se s'mund t'jetë njeri si mu. Tani sponsorin tonë. Më komentoni shpejt e shpejt cilët mendoni ju se janë më pak të preferuarit e mbrëmjes së 5, nata e 5. 5 prime, pra 2 javë. Pra, që nga sot e tutje, nuk e shohim dot fermën 24 orë 24, sepse nuk do jetë më në YouTube. Do kemi vetëm live prime. Më komentoni cilët janë më pak të votuarit, më pak preferuar.